Mirë zemrës jem, au lodha, shka lodha. Shka po keni shef mirë thonë, a jeni lodha, a jeni mira. Po kena shef, unë a thonë, jo, jeni matë mirët, ju pe kalë, ne, s'ko me ju. Ju po dini. Ju po dini, ju grani. Inderum. Urna. E kena një farë teme sonë, te. Temën e kemë, po, ndeti, kur t'shkesh. Po, a ma mirë me bazanak, a me vla. Çfarë menimi keni për këtë fartë më këtu? Besoj në gjithë punë të pas shef me pas bazanak. Edhe? Po ti s'pëdish kom... lezet detet të vëlla. Jo, jo, po. Oj, kom tre bazanak i kom. Ëh, mi horxhit po, një kot tjetër. Do mi rru tre për një. Çu çu çu. Pse? Se janë pos libra s'lis, po mojs nuk jam këtu. Ku ka bazanak të kinës? Mos nuk janë në AliExpress. Mos nuk janë original, valla. Valla diçka është aty. Diçka është ndull. Imitim i bazanok. Ti nu i përvora anko. Ja, valla bazanok, apo ai menë të lëmë prizën. Kështu, nëse me kësha, i kësha rru tre për një. Tre i kësha unë njatë mirë i kësha marë. A, du me honë kjo e dënë bazanokën e pushime, vë të e doshtë. Atë bazanokën e prolla. Me vullë. E kom, qërë, besëm një pashtësën, kom full me një shëk të emin, e ka një bazanokë marë apkin. E dhe i kom thonë apë, ma e vërë bunë një javë ditë. Me sa për dhejtë. Po dhe, e kësh blej banesën golem. A bëse, që para unë e bujarë, ku ka orë puna, dhe që të dojnë a me e pëkjerën, që ka i dhe që ati se kam një puna, ku orë puna, me dojnë a me e bazanok, në veç sa për një. Me rëveç këthema. Po, së më vynë edhe mu. Ta është para më nuk, kur t'ja këthen. Ku me shku edhe ve. Kur t'ja këthen, Jozi, bazanokin për shemë latino, dhe t'ja këthuj me nej porte e shumë atë mira me që u me qefë. Besëm një djesë, përshdo këtë botë ura 8 i gjysë, gjdo të ditë telefonin me tha. U po në onë, 10, e jo s'ku thirë ish, e ka parë thirë, thash ku kjevare, me bazanak thëm ka orë bazanak, i ku lo, thash, bazanak vjesht lu e dilë, thash, e që këtë të këtë taman bazanak, vëse pasa orë ditë në tjotë. Normal, po. Bazanak. Ta man qatë thërë djesë se ki bazanak Marokit. Pa, pa, bazanak, kështu? E kështu, jo, me do të jo si kom të kësi, jo, për do të nuk janë të kësi. Ja, ja, bedina, nuk janë detit, po, nuk janë detit. Po, detit, që me janë, që dhe probleme. Që dhe probleme. Po, më vynë një bazanak i detit, po, sa në Marokit. E, kom honë t'i shukë, i thash, apë ma e, tre, për t'ja, për një. Nëse thash, ama burë javë dit, njështë akuj pushimi me tha, ta këthej. Po, dhe... Veç, do me homos mja, e di qysh, që ta qysh i kom një në që po kompenzohen me bazanoko, veç mos mu këthy bazanoko i ljot. A bëdin? Edhe mu këthy i qeth edhe me... Rru jo vlo, jam mos usës shumë se tani mi të qeth me ataj. Në të rru i të ato si si të volin. Po dhe mos me arë gjua. Po edhe shumë, mos e fel vlo, jam se tani së dëru e taj. Se jam një, më të një të thosh një, po të kalë të dhej, mirë është në bazanak. Se bazanak full pa të klip të gjithë. A, po, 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 po. Full kështu të aman shlijera din. Mirë, mirë. Që shokoha, mirë i një të shkuat, e? E, mirë është në 98, sëtë bile si të vësë konë të cejtë, konë 32 brigadë konë. E ti, e na i ovën tjetër për jepë që ashtu me konë të zetë. Ta mund për bazanak është, ta mund për bazanak është. Po. E keni ku është bashkë njërë, po. Shalla po vjen edhe atje. Të na mirë është, për pladit ka njerë, ka pa, ka mund tjetër një ovë për jepë si mas telefonit. Se pas telefonit, se mund me në rrugë të sanë. Telefonit një bazanok, po, e koma sa po, që fa, po që në zetë pejap me gondë s'pedi. Po, po të vim na edhe na pak e kuha në shtindrës pak edhe e bojmë të manat. A, ja, po, po, gjëllëqisht, gjëllëqisht, gjëllëqisht. Po, këshyrëm dyqysh mu shumë mi avo një bazanok të hojërit njërit. Po. Po, po, e interesu mi jam me dhëtjet. A mos vijem, po koni mirë, ha? Ja, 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 Na nuk ta gjojmë të lifarem, që ta di e. E, ne isë, e. Jo, vlo, ja. Jupja vlo, a. Bazanak, vlo, kështu të amon... Me bë të mole. Të amon me bë... Original. Me bë, asi... Me bë dhe një rë, kështu ato patikat original.
Faleminderit shumë Mojoz. Ej, ju përshëndes. Shumë faleminderit. Jo, të përshëndesim. Shumë faleminderit. Edhe ju shëndet të gjitha të mirat. Edhe inshallah mushim energji këtë javën e kështu se kur të bëhet fundi jashtë atë ditë ja po na kasni. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Foli, foli mira e djalit se fol për vëlla me ju pa ciklin. Po, e vërtet. Ç'është, ç'është edhe me dëndo ku po foli, po më duket se mund të ecë për Isa. Ruja ti, ruju këtan. Jo, mas pori të shku, të shku ju zë para në para se më fol me ata të shku të vesh katën se në më mas jo, seriozë. Jo, so, a do të çan seriozë? Jo, jo se ai para fol si bën mirë e komentoj. Është po shkaj. Kjo është emision arktus, këtu më knas. Ç'është, bash, bash, bash. Ç'e, na, na vetë që domethën ruhum pi edhe edhe kështu edhe në YouTube edhe ruhum pi shprehjeve amorale kështu atë. E por ti tërçan në kuadrat normale më knosh dën Skype, ç'e. Normal, po. E, më thotë ti, jeni mirë, shumë mirë, në pesëmni. Shumë faleminderit, nderu. Për zotën po, ja, absolut, absolut pasi klif komentet të fjalë të mira mush me, ja, është. Ska diskutim. Shumë faleminderit. E kështu se shnet, gjitha të mirat për ju. Gjithashtu, yes. E shnet pasi gjithmonë atë. Bash, bash. E qasit edhe qasit shala të nëndigju. Po, po, po. Gjithësysh, gjithësysh. Hade, përshëndesë. Përshëndesë në nashëm.